pasu një ditë të mbar dhe nëse jo, do t'ja bëjmë ne këtë pasdite të bukur. Në fakt, do të mbesemi ende tek muzika, sepse, si që dim, pra, skena muzikore po vazhdon të jetë pasur përkundër pandemis, ajo po vazhdon pra të sjell edhe këngëtareja, projekte të reja nga këngëtarë të ndryshëm. Është Neki Emra i cili sapo ka publikuar këngën e tij më të re, të tituluar Provokim, një këngë balad që i kushtohet dashurisë. Mund ta them që Neki ndoshta edhe ka fituar epitetin si këngëtari i baladave. Kështu edhe është kënga e fundit për të cilën do të diskutojmë pas pak dhe këtu në studio do të ftoj Neki Emrën. E ftojmë bashkë. Po edhe me Maestro Florentin që jemi bashk, kësar që jemi bashk, bashk në cimë. Faleminderit, e tani është skena për ju. Cila ke kone? Me që do përbojmë. Okej. Da shurova si të bukur, si të djazisë, më shkatrave, më helmove, më i, a, Rinina, dashurova si të bukur, si të djazisë, ma rove, ma shkatrove, moi, ti ma more, Rinina, i ti vetëm qaje, spranoje të qeshje, më thërisje si e ma. Pietore, unë jam ullu dhe po pia vete veç për ty unë po mendoj jam oj asi ta kaloj jetë ti vetëm qaje zbranoj jetë qëshje më thërisje si marë moj ajde O ti vetëm qaje, zbranoje të qeshje, më thërisje si e marë moj, hajde. Faleminderit Florenti. Faleminderit. Shumë spontane ishte, po shpresoj që doli i bukur. Jo i bukur, po shumë e bukur, super e bukur. Neki, të ftoj të ulësh. Në mes, ha? Vëm këtë sa dush. Vëm sa dush. Faleminderit edhe njerë, faleminderit edhe Florentit. Neki, që shje? Mirë, Kalterina, faleminderit shumë për ftesën. Osh me dëftet në atësi. Kur po vinë këto ambjente, ka qëtë bukra që e keni kriju. Edhe po e ndi vetën, kom njës me një vetën si në shpia dhe këtu. Kështu që është me të vërtet një knatësie madhe që jam sot në mesin të uaj. Faleminderit, faleminderit edhe ju që keni ardhur sot. Si kanë qenë fakt këtu ditë që është po kalon me qenë se tashmë koha ka filluar me ungro. Në anën tjetër jemi duke përball edhe po vazhdojmë të përballemi me pandeminë. Që është po gjendët neke këtu ditë? Po, tashe një kohë jam shumë i angazhuar me punën e këtij videoklipi. Edhe kam harru gjitha tjera, të kom harru që eksiston pandemija, kom harru gjitha këto. Ndoshta arsyeja kam harru pak përse
E kam kalu vet Covidin, e kam përfunduar punë. Tani jam mai ma rahat, edhe pse po mundohna prap me mbaj ndonjëherë maskën, por që ka qenë shumë ngarkuar me kjo periudhë me punën e videoklipit. Tash e disa ditë jam edhe me promovim të videoklipit të humor. Domthonë kam mjaft aktivitete. Në fakt, me sa mbajnë mend, ke qenë shumë aktiv, duke ditur që në janar ke publikuar edhe dy albume, ka qenë muaj janar apo? Në maj të vitit kaluar kanë qenë dy albume. Të vitit kaluar, me qenë se dhe vitin e kaluar, ne ishim duke përballur me pandemin. Ishe dy albume muzikore, kogja punë edhe ke qenë aktiv, po vazhdon të jesh aktiv, edhe gjithmonë nuk kalojnë edhe shumë muaj edhe si një videoklip, si që është pra videoklip për shikues të dashur, Provokim. Unë e quajta të quajta ma herët sikur edhe ke fituar epitetin e këngëtarit të baladave. Do e ndjekim fillimisht videoklipin më të ri, Provokim pani, edhe do të rikthehemi për diskutuar më shumë. Me kënaqësi. Ndjekim bashkë. Kemi ndjekur kështu videoklipin më të ri nga këngëtari Niki Emra, pra si që është titulluar Provokim, si që pamë edhe videoklipin një temë kogja ndjeshme, edhe një videoklip i cili edhe në anën vizuale është kujdesur një farë mënyre të na tregojë edhe ngjarjen. Niki, kush po të provokon? O, jeta është këtë provokime. Po këtë herë më ka provokuar Avnisa Ili, i cili e ka punu kangën dhe tekstin sidomos, dhe falenderoj shumë për këto vargje, ka shtë bukra. Gjogjo ka fillu normalisht prej kangës, dhe ideja ti më ka pëlqy shumë, sidomos se kur thot se dy herë në zemër i goditur, ajo pjesa mu që më ka prejk mas shumë ti, dhe pasaj e ndërtuam edhe kangën me orkestrim, të cilin e bëri Ebrari, dhe së fund mi këtë kjo temë u realizua prej Redbird Films, ose prej Asha Production që e kanë ideu skenarin e krejt këto. Po, më lejo të them që krejt kom arrit me bu këto falë një miku tim, nëse më lejon të them Petrol Company, të cilët ma mundësun pas kësej krizet madhe që kalum të ashe një vjetë më shumë, ka qenë e pamundur me bune një videoklip të tilë, se po atë ka shumë njerës, ka aktor, ka statista, dhe më ndimuan me realizur, kështu që më falenderu së ata, dhe inkurajoj edhe tjerë sponsor që të ndimojnë artistave, se kemi kalu një periud shumë shtirë financiare. Një videoklip me të vërtet i realizuar mirë, edhe kënga sigurisht si gjdo këngë tjetër që e sjerë një kishte edhe kjo e ndjeshme, si që thash, një famnyre, ndoshta një tem të cilën, ndoshta është tem që flitët shumë, është temë ndoshta që nuk e din cila është ana e mira apo është e keqe. Një farë mënyre që shetë cilëson të Provokim edhe të u bazu të teksti kongës. Ose një farë mënyre që është me u dashuru dyherë, Bibian? Po, ka shumë njerës që e kanë kalu një fatë të tilë, për mos me thonë gjithë. Po që një njeri që jeton mund të kaloj një situatë të tilë, kur të ketë një të dashurë, për një kohë dhe martohet me dikë tjetër. Kjo mund të ndodhë që është faqë në klip, dhe pak para dekës mund një këthu ishe dashura, si që ka ndodhë në videoklip, është një temë tabu ndoshta, po cilën e kemi prejkë ne, ndoshta meritat i ka produksioni për këtë skenar, por që jënë tregu shumë... është prejkur edhe më herët, por jo kash direkt. Kash direkt, po flasë edhe me cilë edhe në anën vizuelje, edhe në tekst. Jo qdo herë është cilëvur për mes kongës? Pak është teme rezikshme, nga se mund të keq kuptohet. Po pra. Por shemë mund këtë rast, mund më shfaqet edhe e dashura, ishe dashura, edhe pashortja, edhe dikush të të jove më stashti ishë dashur nëse i dhënot gruja, edhe se në aspekt në artistik është një situatë shumë reale, për më së thënë që sot pëllot kanë të tila situata, po që jemi mundu me qenë sama konkret edhe real në ato që ka për tregojmë. Kjo histori është një histori që i kanë kalu shumë njerës dhe është një situatë shumë e vështirë. Nëse njeri u para komës, gjeni kome për flasë, pak para dekës, nëse i rikthet, një ishe dashur, një situatë shumë e komplikume. Me gjitha to... Nuk e di, nuk e kam provu. Asë nëse provu. Edhe shpesoj që mos ta provoj. Uroj që të mos e provoj askush, por... Por prap është që dikujt i ka ndodhë. Dhe po besoj që e gjendë dikush. Po mënej, pëllot e gjendë është adhe vetën në këtë... Mund të ndodhë, mund të ndodhë zë kujt. Nuk e di sa mund të merë guzimin dikush të rikthehet.
Nga se duke pas parasysh edhe në klipe kemi po skena të cilat kjo i shef të gjitha. Dhe më thonë, momenti kur vjen në spital, i mundu me tregu në përmjet detajeve të vogla, gjitha ato të cilat kjo i ka pas andër, mi realizu me këtë sëmurin, që i ka pas dashni tjetës. Pra, qofte e skena aty kur e shojmë me ultraza, që e bon, kjo ka andru me pas një fëmi me të. Qofte e skena kur e takon atë fëmijën e madhë, që ka pas dëshirë me pas që ta një fëmi lun, e bon lojen me të. Pasaj procesi lindjes andejtë në fund, e shë gruaja e ti, që kjo ka andru me qenë edhe në vend të saj. Do më tonë, gjitha që ka i kemi një shfaq, jënë dëshirat cilat kjo i ka pas me të, dhe nuk janë bërë realitet, dhe i gëzon tjetër kush. Dhe kjo ndodhë shumë shpesh. Marin tjetër, tekst e shkruan nga Avni Shahili. Avni Shahili e ditë të sjellë të loj tekstet, themi, të prejk temat të tila, edhe po shpresoj që nuk është ndipë një manë të tekst. Maestro, Avniu është një nga ata i cili ka shkruar me mija tekste, dhe shumë hite të shumë kolegve, dhe aj ku prejk pena e maestros, është me të vërtet, thojnë e ka dorë në artë kur shkruan, dhe me të vërtet është i mrekullushëm. Sidomos ajo pjesa kur ka thënë se logaritë të hapura intime, aty e tregon kisha ca imësira me ishtë dashni intime. Ato aj ka tregu që ka shkru me shumë pasion. Do shala ka përjetuar. Aty së mund të flasë asë një gjo, duhet të apysim. Duhet të apysim avnion. Duhet të apysim atë për atë pikë, por që më vje mirë që... Si u zhvillua, kërështë është një farë loj skenarin branda videoklipit, ke qenë aty ndoshta, ke do ashti vetë me si qëtë mënyrë, e the që të kandimu edhe produksioni, videoproduksioni. Sa i një munduar edhe, a ka qenë e fështirë në fa mënyrë, se ndo njëherë jo të gjitha vargjët mund është me i siel në anën vizive, vizuele, temi kështo? Skenarin, kur ma kanë dërgu, unë nuk kam pas gjishë në skenar këtër, por që e kam aprovu me njëherë. Normalisht, unë kam besim të plot e Albani, Alban Zogjani, cili është regjisori im tash e nga tash e 8 vitën, nështëta, i cili në gjitha klipet e mija ka nga një dorë. E vërtet, gjitha klipet... Dhe kur ma tregoj, të gjitha këto kur mi tregoj, unë e kam pas është një pytje. Tash, apo do me mytë këtë herë? Tha po. Do me të mytë në fund klipit. E kom pytë kështu... Sa ishte e fështi në fakt me pas këtë rol. Edhe, të e marë pasysh që përfundimi është që ne ke... Vdes. Po, nuk ka qenë e letë, nuk ka qenë e letë nga se kemi gjiru dikon rrëth 15 orë. 15 orë? 15 orë kemi gjiru, këtë pjesën e spitalit. Një gja du me ta të regu që ishte shumë interesant, njeri o dhe i shëndosh, kur po ushtrike nga gjenë një shtatë, po filloj ke gjithë ku me dhimët. Edhe mu filloj me shërgu zemra, filloj muskulli me mu kapë, dora filloj me mu pi, dhe thash, more njeri dhe mos me qenë smut, nëse po ushtrike në spital, po usmu i ke sigur. Kështu që ajo kja ka qenë fështirësia. Qështja dytë që ka qenë e fështirë, po flasë për mua, ka qenë se gjatë gjithë kohës kom vytë mos me pasë reagimet të ftyrës. Do më tonë mos me bo ndo një lëvizje, të cilat ka pasë skena, përshamu një skena ka qenë që aty e kom pasë pak ma fështirë, mos me reagu, kur vjenë Vlora aktoria, e cila ka qenë e mrekullushme në klip, vjenë dhe filon me lujt me mu, dëshira sa ishte për me më zgju mu nga koma. Do më tonë ajo ka qenë skenari, ideja, dhe ajo fletë gjatë gjithë kohës. Ajo skena gjiru nja një ore gjysë, edhe gjatë gjithë kohë që fletë diqka e thot diqka e mprek me lullë e mundot e bon, ajo ka dalë disa sekunda ajo s'ken, po ne kemi gjiru një ore gjysë, edhe gjitha ato që i flitë ke, kishë momente për shumë që du kisha mu përmbajtë shumë, për mos me qeshtë dhe kishë shumë thanje të ndryshma, se qka i biken men, për dashnija ajo folke. Po, po, që me pasë në originale. Edhe ajo ka qenë pak me fështirë për mu, po nuk kom reagu, jo mundu maksimalisht me qenë në rojë. Kështu që i këtoj gjithë regjisorët, që nga ky moment, nëse ju duhet një aktor, ne ki ka shfaqur edhe një talent tjetër, aktrimin, edhe në pak në rolet të tila që kogjajën të fështira, edhe nëse nuk ka fjallë, mimikat edhe ajo qëtësia është kogja fështirë me najtë shtrit me një krevet kur bëtë fjallë që gjetu e i dujt edhe rolin që kemi përfundu i bekën fond. Po shpresoj që ja kom qëllu, jam mundu paka shumë me qëllu, është e fështirë me lujt se cilin rol. Mëre në qofta edhe 2 sekunda do të me qenë në pjestë, mos me përjetu njerëzit që është diçka e improvizume, po më duk me të vërtet që s'ka asë një reagim nëse është e lunë që trollë.
Por që unë përgatita pëse që kishë para se me shku që duhet a luaj këtë rol, edhe shpesh, kur kishën pauzat e pyqa regjisorin, a kom do një lëvizje, a kom, a jom okej, dhe kje gjdo gjo është në vi, në regull, edhe... Si e rëdhe të rritë të përgjedhja temi e tekstit ose melodi, sepse e thashe edhe më herët që kongët edhe të tjera, ke kongët të tjera që ke prekur gjithmonë tema të ndeshme, sociale. Ishe diçka e qëllimshme, që se e thaj që regjisori ose produksionit ka thonë veç kena me të mytë këtë herë, por tekstit, deri të përgjedhja tekstit, a ishe diçka që kërkove prej Amis, apo ishte diçka që veç ta propozoj, edhe tha okej. Okay. Jo, Avniu e kishte punu komplet edhe ma propozoj. Mori një telefon edhe më tha, ta, ne jemi mitë shumë të ngusht, edhe ne jemi shok tashë shumë vite, edhe një kod gjatë, plasim, kur ki ma bo një kanë, kur ki ma bo, po ta bëj, jo s'ta bëj, jo, kur ta bëj mirë. Po. Edhe asë njerës nga ka ra me fillu një bashkëpunim. Do më tonë kjo ka qenë hera parë, bashkëpunimi okay. Parë. Edhe një të morin telefon, më tha, e kom një kangë, veç për ty e kom bo. Do më thonë, nuk i flenë dikuj tjetër, ty të kom mendu kërë kom... Më ka lindë, në fakt, më ka thonë në një gjahë, kom pas dëshirë njetë mi alon vetës një kangë, edhe ka qenë kjo dhe ajo kangë. Okay. Kom dosh vetë me këndu, Avniu ka dosh vetë me këndu. Po tha ma në i thash, veç ti mund është ma sielë që ashtu shpo kom qefë, nga se tu e mendu në gjyren e vokalit ti me gjitha. Edhe dhe thash, maestro, thash, nuk i kemi rendet, be thash, thash me marrë në najkong, thash, se i kom edhe një dy tjera që po më rinë, s'po mujmë i bo klipet, tha, të lypi dikush diçka, tha, unë veç për ta epi kongën, e të kënoje, tha, kërkush të për të lypë kur zho. Edhe thash, okej, okay, bje ma dërgoma, kur e në dëgjova kongën, më pëlqej jashtë zakoni shumë. Mm-hmm. Gjete veta një, me njerë e gjeta, sidomos teksti ishte shumë, teksti mas pari më ka pëlqy mas shumë ti, mm-hmm. Edhe melodia ishte e mirë, po teksti ishte goditës. Do më thonë, edhe kom marri, kom thonë, maestro, kjo kongë është e imja. Edhe ashtu filloj çdo gjë. Do më thonë, nuk kom diku në tekst po, nga asë një pikë. Po më intereson, si ishin komentët, sigurisht që e merë një farë feedback o jo prej bashkëshortës ose prej shoqërisë në ngusht, cilat ishin komentët e para për këtë këngë, edhe për një tekst stilë, sepse kënga shumë e bukur, melodia shumë e bukur, për tekstin, cilat ishin komentet? Gjithë që e kanë dëgju, e kanë pëlqy, po flasim gjithë, vetëm në fazën e këngës, do më dhe se s'ka qenë klipi, të gjithë e kanë pëlqy këngën një zakoni shumë, e kanë pëlqy temën si temë, mm-hmm. Që po prejkët, do më thonë, sidomos pjesa refrenit o shumë goditëse, si temë, dhe sidomos kur u përfundu edhe klipi, ajo e komplimentoj edhe këngën, që i dha një fuqi edhe më reale, që dikun për mendoj që diku 20% e fuqizoj edhe kangën. Dhe për ato jam shumë i lumtur tash, ndoshta unë kam qenë gjatë gjithë kohës me kangën, po kur u bë klipi u emocionova jashtëzakonisht shumë, sidomos draftin e parë kur e kam pa, ngela kështu, edhe kanga më duk më e bukur edhe klipi edhe për shkak se filmi ishte ndërtu. Gjithmonë unë jam i thari mendimit që projektet duhet të jenë si tansi. Po, të tila, masi po dalim televizive, so. Edhe duhet komplimentohen me tekstin, orkestrimin, kangën, kompozimin, do më thonë, videoklipin, si rolet. Si që kanë duhet vite më parë, ndoshta një artist nuk është se, për shembull, të pëzëm një koncert ose një këngë, më përpara ish kushtuar çdo detaj, edhe videoklipin janë mundu, ndoshta me cilë, tash, sikur një kohë, vetëm se rakjo, ndoshta ka pas shumë pak fjallë në tekst, tash ka fillu prapë me uvri këthy, ti kushtojnë rëndësi gjdo detaj, si në videoklip, si në kangë, si në tekst. Unë e kam pas gjithmonë nga fillimi karierës, një qëllim që nëse bojmë një videoklip, duhet të regojmë diçka. Kam fitu gjitha çmime me videoklipe, në 2015 kam fitu çmimin e madhë në festivalin e të klipit, ku ka qeni konkurenci jashtë zakonshme, me një temë po ashtu sociale që ka qenë, dhe jam mundu gjithmonë me angazhu edhe aktor. Nga se videoklipi është një çështje vizuele. Për këtë arsye jam shumë ndihem shumë mirë edhe krenar që kam arrit që ndoshta momente caktuar edhe pa u kuptu, më lejo ta tregoj vetëm një rast para një javë dikun, para se më dalë ky videoklip. E kisha një mik në shtëpi musafir, i cili është amerikan, dhe kishte ardhur me punë në Kosovë. Unë njoftuam së fundmi tash, po dikun para dy javëve dhe e ftuam në shtëpi si musafir. Edhe i thash, ja, ta tregoj disa nga punët e mia, nuk i kishte pa.
Edhe ja tregova një dy videoklipet mia, njëra nga to janë filloj me qajt, amerikani, i cili më tha një gjo, tha, unë nuk pi kuptoj që ka bëthua fjallët, por tha muzika po më ka plon ashtu, edhe po më fut mbrenda a i diagrami rritjes muzikës më spari. Si po merë, si po e rrit tempo në muzikës, unë po fut e mbrenda në skenar të klipit, tha, kjo është një gjata që është madhështore, edhe tha, ti është një gjatë që më tha, je një artist në nivel botnor. Ajsi që tha, nuk mujtë a them, nuk gëzojtë a them, por ma tha një mikë, një Amerikanë ma tha, unë diva mirë, nuk o që une jom në atë kategorinë, do shta dikush tjetër blerësantë, por që kam bo një mundi mirë që me në përmjet të gjuhës Shqipe, pa e kuptu gjuhën Amerikani, në përmjet kongës, muzikës dhe klipit, arrita me shfaq një emocion, një të huaj. Dhe ajo ka qenë qëllimi im gjithmonë një projekt të jetë një projekt në tansi, një komplimentuar. Ndo një nga videoklipët. Shumë ide e mirë. Ose nuk e di nëse ke provu me këndu ndo një gjuhë tjetër. Unë kam këndu edhe në anglesh, kam këndu edhe gjuhë tjera. Por që ideja me subtitle, mas se kja ka dalë kjo klip, shumë i rëthe, mas i ndzorëm klipin, me ndoha thash, wow, po pëse si ja vendosëm edhe subtitles. A ke këndu në ndo një gjuhë tjetër, thash që po, apo? Po, kam këndu njerë për televizionin turk TRT. Kur që është? Para shumë vitesh, në gjuhën turke, një kongë. Hajde, hajde, këndoje vesh pak një arë parë sotëm. Shumë jam kurioze, se onë e të kom një në mbramje muzikore, ndoshta vlen kongë, temi kështu greqisht, ose... Edhe greqisht kam këndu, është një kongë që e duha shumë, italisht kam këndu, për shembul, ndo një herë, anglisht kam këndu. Eftoj, nekin, me nga këndu pak turqisht. Pak turqisht? A jeni për... Wow. Hajde, po, pa gitarë, veç pak. A veç një strofë sa me ta gjëtësu dhe dëshirën. Ak Denis, ak shamlarë, bir bashka, oluyor, hele bir de aylardan, Temmuz ise bir bashka, sahilden insanlar, kol kola, sımsıcak, coşmamak, elde mi böyle bir akşamda? Kështu diçka. Faleminderit, teşekkürler. Bukur, punime edhe turqisht. Mundona me këndu edhe në gjuhë tjera. Mendoj që muzika është universale në këtë gjuhë të botës. Sigurisht. Ju tregova që ka ndodhë ndo një mramje, për shumë vjenë ndo një italian, edhe kur shoj italianin, lëshatemi kantare, dush mi a këndu diçka. E letë ko ka edhe për diasporën, kur t'ka ndarësëm, me kërku ndoshta edhe në gjuhë, dhe që jam pëse edhe gjuhë në Gjermane. Kom këndu në përdasma dhe muzikën e uj, kam dasma, sidomos më lejo t'a them, kam pas vit në kalium, jo, po para kalium, pak para pandemis, një darësëm në... Kërqovë, nëse nuk ka bëj, kanë qenë dikone 14 huaj Zvicran, dhe një moment ka qenë shumë befasi për gjithë, kur në mora edhe filloha me kënun gjuhë në angleze, rock'n'rolla, gjitha këto, edhe ata shqyqunë që ka u ka bëjë, që unë isha të kënun muzikë populore, dasmave, por që ishin 14 huaj, edhe pasaj u budhez atmosfera, u qunë dhe dasmorë shqiptarë, ishte një surprizë që bomë, po mi respektu edhe të huaj që i kemi atë. Ne jemi popull dhe respektus. Niki, falenderoj shumë që ishe pjesë, kemi arritur shto në fund të bisedës, po besoj që ke hapur shumë mirë sezonin e nxehtë, me një këngë balad, po besoj që ka më pas ndoshta edhe një verë të këndshme, edhe pse jemi në këtë situatë, edhe më s'haroj, e ke pas gjithin dhe në dje, shumë urime, shumë det, edhe shumë sukses e gjithat mirat. Shumë falenderit, Katrina, me të vërtet ke knatësi që u pam mas pari, edhe që diskutuam, shumë gjana diskutuam, nuk diskutuam vetëm për klipin, që të uroj shumë suksese, e të uroj zotë mirë edhe ty, e televizionit ATV duat ju komplimentoj, me të vërtet keni hy super fuqishëm në treg, dhe ju uroj të ambani këtë kualitet të lartë që keni ngritur këtë standart. Faleminderit, Niki, shumë suksese edhe me videoklipin e ri. Ishte kënaqësi. Shikues të dashur, kështu kemi përfunduar bisedën me këngëtarin Niki Emra, e tani është rada të ndjekim një material.